Festat tradicionalisht organizuar nga OJQ-ja Gruja Hynore, duke organizuar një panajer për ndër të festave të nëntorit, duke mbledh të gjitha grat nga vendet të ndryshme këtu në sheshin e Gjilanit, që t'i shesin produktet e tyre buqësore. Tere, përshë që ke dalë me turshia, me ajvar, tregomi këto fillimet e tua, që shi përgadit? Mi përgadit e kam një punëtori dikun 110 m2, katrori, kam pajisjet e punës, i kam përfitune prej disa grandeve nga organizatat e huja që veprojnë Kosovë, në bashkëpune me komunën e Vitis, dhe... Me qka ke fillu s'pare? Ma s'pare kemi fillu me ajvar. Tu e po kërkesën që kur e ke pas ajvarin kanë pyetë edhe për këto tjerat lloje turshijave, atëherë kemi filluar edhe me tjerat, me këto lloje. Por normal sfidat, vështirësitë në çdo punë ekzistojnë e mos të flasim më në këtë punën tonë që është një punë pak më e ndihshme sepse është me ushqim edhe njerëz dojnë me konë sigurt në ato që e hajnë, po me kalimin e kohës e kanë marrë, kanë provuar, kanë pas që nuk ka diçka të rrezikshme me pytyne ose nuk janë me konzervus, edhe tash kam klientat rregullt. Koha e këtyne, të une fillon prej mujit maj, se une i mjeli vet i kultivoj edhe vet i konzervoj. Vi deri në produktin final, ketë në tokën time edhe vet i kam 3 punëtore i kam të rregullta, une jam e 4-ta, gjatë sezonës, sidomos kur është koha e ajvarit, rritët numri i punëtorve, në varet për kërkesës sa më duhen. Sa e ke pas për krahje në familjes edhe qatë kanë thonë, kur ke thonë po merë na une me këtë veprimtari? Për krahje në kom pas prej ditës parë, për arsye se edhe familjarët e me janë mirën me këtë veprimtari, me bujtësi, po du me thonë, me mbjellin e këtyne produkteve, po për shqitje nuk kam bo, kështu që e kom pas një plus që token e kemi, makinerin punu se kemi edhe përkrajën e kompas, ta është ditë e ma shumë për rritët përkraja se përshohin edhe ata që është një lavërdi për kësaj pune. Sa është e mirë bujqësia për ty edhe dhe më thanë sa e danë, sa kur që është me vullnat e bënë punën? Po nëse cilën punë kur e shetë që e ki një përfitim, një tardhën, atëhere duesh edhe me dasht atë punë, edhe për me dalë puna e mirë duesh me dasht, kështu që une e du edhe pse ma herët nuk kom pas, s'kom punu kur në bujqësi, edhe mirë po tu e po që po ka përfitime pse mos me punu e. Kompania jone ka emrin Loel, i cili vjen me nga 2 shkronjat parat 4 fëmijëve të mi, që e mendoj që nesër aty në mi avë transferu këtë punë edhe me konë bashkë pjesëmarë s'ketë në këtë punë. Sa e ke pas për krahjen e komunës, shtetit? Po, shtetit po subvencionon tash për perime, prej komunës tash edhe ma herët bashkëpunimi me organizatat e huja, besoj që edhe ajo konë një mështetje, një ndim, dhe kemë për krahjet vazhdushme, nga me cek këto prej shembul prej Ministrisë të Bujqësisë ende nuk kemi përfituse, edhe pse s'kemi tentu për shkak disa kriterëve që besoj që halasun për mushmina, sidomos na gratë, për shkak tokës që nuk pe kemë në emën tonë, ato janë do kriterët që sun për mbushmi edhe nuk kom tentu hala me... A me ndonë që kjo pjesë në shtatë ka dëshpru patë, ka zhgënyu? Po, jo, të e po... Se pësoj që gratë janë qaqë shtëforta, qaqë shumë që punojnë, kanë vullnet edhe mësë me ndihmu? Po, ajo ndihma është e mirë se ardhën gjithmonë, mirë po të e posë parasysh që jemi përkra nga disa organizata dhe kemi arritë qëlimin, edhe pse qëlimi jonë është shumë a largë, sido mos trive ju kësha bothirje, mu mirë sa ma shumë me bujqësi, nuk është marë me dolnara me punue. Se ki fitime? Jo, po, normal. Prej se cilës punë që e punon, e kini fitim, ama kove të fundit bujqësia është shumë fitim prurëse.